Pyetje për Adelinën. Zonja Adelin, e kom një gua, tash smohuat, e keni një kongë me sa kujtaj. Ma kalon nona Amanet, diçka që shtu Amaneti, po, ha? Po, po, po. E më ka bo për shtypje, aty e nisë një referenin e parë, Salatullah, Salamullah, po. Ha? Alejkja Rasulullah, po. Alejkja Habibullah, po, po, ka dy herë, po, pastaj, po. Më do këtë përmen një fjallë në gjuhën izraelite. E vërtet. E vërtet, jeni njëri ju i parë, kjo kongë është votu që më lejani që 22 vite dhe është ndigjur në masë të madhe, jeni njëri ju i parë që më pytë për këtë. One, aja që ka dasha me të pytë është cila është ideja që di teksti, edhe që ka simbolizan me këtë kongë, që ka ki dasha me kongë? S'ka të bëj me tekst fare, se tekstin nuk e di asë të parës, asë dytës. Janë gjëra që në atë kohë i kam gjithë, edhe e kam di që para është arabisht, muzikë orientale, pra, ndërsa e dyta është jahudisht izraelisht, si ta quaj, që kam ka bo mu, për shtypje unë isha në shkollë në atë kohë, për studioja muzikën, ka qenë një përputhshmëri e kontrapunktit, i thojmë në shkollë, totale mes dy melodive, ato përshtateshin fantazi mes veti, që është shumë e çuditshme se po flasim për dy kulturat të ndryshme, për dy religionet të ndryshme, pra janë shumë largë njona tjetërës një aspekt. Në aspektin muzikor, janë, nuk di me përshkru sa ofër janë njona me tjetërën, përputhën njërën ma fantastike, nuk kanë asë një dispërputhje muzikalisht. Mirë po kjo ma shumë ndodhë mes muzikës arabe, ta quaj, muzikës këto, nëse zga bëjë quhën ilahi, apo? Këto loj, këtë loj këndimi, dhe asajt krishtere, po duke qenë që krishteria... Dhe asajt që i ka dhe pastaj që që i ku tërë. Duke qenë se muzika e krishterë, muzika gregoriane, duke shumë më tinglante me bashku me këte muslimane, shkon të provokimi shumë largë, në atë kohë po flasim, se po flasim me njerë pas luftës. Edhe mund provokoj dikush edhe mos ta kupton të qëfar po ndodhë, unë e kam zgjedhë këtë Izraelitën për me tregu... Kemi mendu që ashto, ende mendoj që muzika kufi nuk ka. Dhe me thonë, pavarësisht që po flasim për dy popuj që janë në një luft, konflikt, konstant me zvete, i bashkon diçka shumë, shumë, le ta quajmë se muzika është universale, i bashkon diçka shumë e madhe, edhe po i bashkoj ka muzika. Kjo ka qenë një farë ideje e vogël.